Ky është pylli i Zenelave, 100 metër larg aeroportit ndërkombëtar të Rinasit. Pas krave të mi, ndodhet një tunel ku policia dy ditë më parë gjeti 148 kg kanabis dhe 200 bim në proces tarje. Report TV do të hyjë në brendësitë të këtij tuneli për të zbuluar se çfarë ka aty. Tuneli i kanabisit u zbulua dy ditë më parë nga policia e Tiranës dhe u arrestuan 7 persona. I vendosur në një teren të fshehtë në brendësi të pyllit, tuneli është i vështirë të gjendet për shkak të shkurëve. Report TV u fut në brendësi të tunelit ku era kanabisit ndihet që nga larg. Sa po futesh në këtë tunel, dallohen boçet e kanabisit të shpërndara kudo. Kërcelli, por edhe sasia e drogës që u vu zjarri nga policia. Siç mund ta shohim, janë betje të degëve të kanabisit, të cilat janë ende të freskëta dhe siç duket policia nuk u ka vënë flagër një ditë më parë. Këto janë disa degë kanabisit, të cilat janë lënë nga policia, siç duket janë harruar, kjo edhe për faktin e sasisë së madhe, dhe pikërisht janë degë kanabisi të cilat janë prerë nga bimët që mbylleshin vetëm pak metra më larg. Për të prerë këto bim kanabisi, shohim që ka edhe gëshër, që siç duket janë përdorur nga punëtorët që punonin në brendësitë të këtij tuneli, janë gëshër që priten jo vetëm boshet, por edhe degët e kanabisit. Gjithashtu shohim edhe pjesën e mbetur të bimës së kanabisit, e cila është hequr nga pontorët dhe është lënë më pas në brendësi të këtij tuneli. Report TV zbuloi në brendësi të tunelit edhe një granatë dore. Në kufin të një skandali, kjo granatë gjendet ende në tunel dhe nuk është zbuluar nga policia. Përveç se gjejmë kanabis, në brendësi të tunelit ka edhe armë luftarake. Kjo është një granatë dore, nga ajo që unë arriti të dalloj nga larg. Do përpiqem të afrohem për pak momente, normalisht edhe për të mos apreku sepse është një prop materiale, shohim që është një granat bashkë me siguresën në brendësi të tunelit. Pikërisht këto janë edhe faktet e granatës, është granat dore të paktën nga ajo që ne arrim dallojmë dhe vetëm pak centimetra më larg ka dhe siguresën e saj. Nuk e dim nëse është e sigurt që nuk do të shpërthejë, por një granatë e tillë e brendësisë të tunelit nuk është gjetur nga policia, pavarësisht se ka ardhur me forca të shumta në brendësinë e tunelit, ka kontrolluar, ka djegur kanabisin dhe më pas është larguar. Kjo granatë vjon ende të qëndroj këtu në këtë tunel dhe policia në fakt e ka quajtur perimetër sigurie këtë tunel, por granata nuk është zbuluar nga uniformat blu. Policia në njoftimin e saj nuk përmend fare faktin që janë gjetur armë luftarake dhe të arrestuarit po hetohen vetëm për prodhim dhe shitje të narkotikëve. Kjo granatë vjon të jetë ende në tunel dhe ne si gazetar lajmëruam policinë për ta vënë atë në dieni. Në tunel u gjendën 148 kg kanabis dhe 200 bim në proces tharjeje. Gjurmët e drogës që u vu zjarri nga policia janë ende të freskëta. Brenda tunelit ka kafe, sheqer apo filxhan, të cilët përdoreshin nga 10 punëtorët që bënin tharjen e kanabisit. Me tela të vendosur nga të gjitha anët, bëhi varja e bimëve të kanabisit. Tunelet e ushtrisë janë përdorur gjërësisht nga grupet kriminale për të fshehur sasitë më dha të kanabisit. Pavarësisht se kanë kaluar 8 muaj kur policia e shtetit ka nisur aksionin për ndalimin e kultivimit të kanabisit, por edhe për kontrollet e të gjitha tuneleve dhe zonave të fsheta, vijojnë ende që persona të saktuar të ruajnë sasi kanabisin në brendësinë e tunelit. Një vendngjarje që tregon mungesën e profesionalitetit nga policia, pasi pavarësisht se nuk është gjetur granata, 10 boçe kanabisi janë lënë në tokë.